Kryeministri i Kosovës Albin Kurti po viziton Maqedoninë e Veriut, ku do takohet me homologun e tij, Kristian Mickoski. Kjo vizit po zhvillohet në kohën ku raportet mes dy shteteve janë acaruar për shkak të incidentit në aeroportin e Shkupit, ku përfshi presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani. Ne do të shkojmë live me gazetaren ton, Leonida Bajrami, për të mësuar më shumë mbi këtë vizit. Leonida, të përshëndes. A pritet ta përmend rastin e presidencës Osmani, kryeministri Kurti, në këtë takim të tij të parë me homologun e Maqedonisë së Veriut? Ju përshëndes. Atëherë, siç e përmendët edhe ju, ky është takimi i parë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe kryeministrit të ri tashmë të Maqedonisë së Veriut Kristian Mickoski. Takimi padyshim që pritet të diskutohet një gjë e tillë, marr parasysh që nuk ka kaluar asnjë javë që prej incidentit ku presidenti i Kosovës Vjosa Osmani u tentua të merrë telefonin gjatë kalimit të kontrollës së sigurisë në aeroportin e Shkupit, megjithatë nuk janë dhënë detaje sa i përket kësaj. Marr parasysh që siç ka njoftuar qeveria e Kosovës, ky takim dhe kjo vizitë zyrtare e kryeministrit Kurti bashkë me disa anëtarë të kabinetit të tij ishte dakorduar të bëhej që nga 20 korriku. Po ashtu, marr parasysh që në këtë delegacion merr pjesë edhe ministra e drejtësisë e Republikës së Kosovës Albulena Haxhiu. Pritet të diskutohet edhe sa u përket arrestimit të një ish ushtari të ushtrisë lirimtare të Kosovës nga autoritetet e Maqedonisë me fletares të Serbisë. Po ashtu, në këtë takim pritet të diskutohet edhe çështja e rrugës Prizren-Tetov. Marr parasysh që tashmë ka një marrëveshje mes të dyja vendeve për të nisur edhe punimet pas kryerjes raportit të fizibilitetit sa i përket kësaj rruge. Në këtë delegacion nga ana e Kosovës po ashtu po merr pjesë ministri i planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës Liburn Aliu. Fillimisht në orën 10:30 të ditës së sotme dy kryeministrat janë takuar në një takim bilateral të dy së bashku, ndërkohë që në orën 11 ka filluar, do thot, për më shumë se një orë ka filluar takimi mes delegacioneve për kaqse, do thot, të prira nga dy kryeministrat. E qartë, unë të falenderoj, Leonida Bajrami.